700 refugjatë afganë të shpëtuar nga regjimi i talebanëve kanë mbërritur në Shqipëri. Ata janë strehuar në resorte luksoze në bregdetin e Shëngjinit dhe Durrësit. Debati që ka përshkuar opinionin publik ka qenë: duhej apo jo t'i strehonte Shqipëria refugjatët afganë të luftës? A është transparente qeveria dhe Kryeministri Rama në procesin e strehimit afganëve? A ka një marrëveshje të shkruar me SHBA-të për strehimin e afganëve? Sa është fatura financiare dhe kush e paguan? Ardhja e tyre, a e cënon sigurinë kombëtare? Fëmijët e vegjël në Afganistan, shpërthimet e bombave dhe shkrepjet e armëve i dim fishek zjarre. Kështu gëzohen dhe nuk tremben. We could see them in the air and I told my kids they were fireworks. So they still tell me they're, fireworks. Ai ka qenë zë vendosë ministër i arsimit në Ministrinë e Trajnimit dhe Zhvillimit Teknik të Afganistanit. Ish qeveritari, der gati një muaj më parë banonte në Kabul dhe këshillonte gjithashtu qeverinë afgane dhe PNUD-in për çështjet e ndërtimit të paqes dhe ndërtimit të shtetit. Ai flet për herë të parë për top story. Për të ka qenë tejet e vështirë të arrijë të shpëtoj bashkëshorten me 2 fëmijët nga talebanët dhe t'i sjellë në Shqipëri. Gjatë evakuimit nga Kabuli për në Tiranë, ai ka përjetuar ferrin dhe ka lënë pas prindrit dhe vëllezrit. So we had to wait outside the airport for 27 hours. And we kept circling around the airport. There were gunshots, random gunshots everywhere, and every time we would go closer to the airport, they would say, "Should we just, break your windshields? Why aren't you going back home? We're not going to let you, let you in." Pas 27 orësh pritjeje, në fund, ju lejua hyrja në aeroport nga ndërhyrjet e ndryshme. Kur po hyni në aeroport, u gjendën në një shkëmbim zjarri. It was just another horrible experience. So I had my kids with me. I held them in my arms, put them down under my feet, and I used backpacks. I put them against the windshields. So if we get hit, the bullets at least will not be that strong. So 2 hours after we had cleared the security parameters, there were, blasts. The suicide attack that you are probably aware of, which killed hundreds of innocent Afghans, including 3 US service members. Administrata Trump, në shkurt të vitit 2020, do të negocionte një marrëveshje tërheqje me talebanët, nga e cila përjashtonte qeverinë afgane. Sipas marrëveshjes, u liruan 5.000 ushtar taleban të burgosur dhe u caktua data 1 maj 2021 për tërheqjen përfundimtare nga Afganistani. Dhe administrata Trump i qëndroi paktit, duke ulur numrin e trupave amerikan nga rreth 13.000 në 2.500. Edhe pse talebanët vazhduan të sulmonin forcat e qeverisë afgane dhe mirëpritën terroristët e Al-Qaedës në udhëheqjen talebane. Biden vonoi datën e tërheqjes që trashëgoi nga administrata paraardhëse e Trump. Administrata e tij e shtyu afatin e tërheqjes më 31 gusht, pavarësisht shenjave të dukshme se talebanët nuk po respektonin marrëveshjen dhe kishin një qëllim të deklaruar për të krijuar një qeveri islamike në Afganistan pas largimit të SHBA-ve. Largimi i trupave ndërkombëtare nga Afganistani më 30 gusht do të ndodhte pas një spazme dhune dhe do të risilte kaosi në vendin ku lufta nuk rresh prej mbi 40 vitesh. Talebanët do të merrnin Kabulin e më pas provincat e fshatrat. Ushtria dhe qeveria do të dorëzoheshin duke u larguar dhe lënë njerëzit në mëshirë të fatit nën një regjim represiv. Aliu është 18 vjeç dhe i pëlqejnë tatuazhet. Krahati ka të mbushura me piktura të përjetshme. Përpara se Afganistanin ta merrnin talebanët,
arti I tatuazheve lejoi aty. In Afghanistan, before Taliban, it was allowed. All people that they want, they have tattoos. But I think Taliban want to cut their hands. Cause tattoo. Ai friksohet shumë talebanëve. Për të, ata nuk janë njerëz. They are not human. They are so frightening for us. They don't know. They don't want to allow us to do something. It's like getting our freedom. Aliu ka ardhur në Shqipëri me nënën, e cila është juriste dhe 2 motrat, kurse Jati punon në Dubai. We had a good life, but after Taliban come, this good life, this relaxing life, totally, generally damaged, destroyed. I want to do something at the future, but now here is no plan to do something. And I want to go to college if it was possible. I want to continue my exercise, and it will be good. We are a group of people, and we have a leader. We will do something that each word our leader says. We do not know more. Ajo që vihet re ndër afganët e ardhur në Shqipëri, është se ata janë të fortë emocionalisht. Nuk e shfaqin frikën dhe dhimbjen, nuk ja lexon dot në portret. Lufta e pafundme I ka bërë ata shumë të fortë. Despite fear, despite violence, despite continued war, but the city was alive. There were restaurants, there was music, there was, friendships, social networks. Weekends were great. All the gatherings, and that after they took over, it became like a ghost town. Ajo që ata I druen, është fati të afërmve që kanë lënë atje dhe paqartësia për të ardhmen e tyre. Në Shqipëri që prej udhëtimit të parë më 27 gusht, kanë mbërritur 700 refugjatë lufte afganë. Kapaciteti mikpritës për të cilin është zëtuar qeveria shqiptare është 4.000, por mbyllja e aeroportit të Kabulit ka bërë që ky kapacitet të mos realizohet. Mes 700 refugjatëve të luftës ishin dhe 2 jetime, Sayed dhe Fatima, përkatësisht 14 dhe 12 vjeç, të cilat qëndruan vetëm 6 ditë në Shqipëri, e më pas u nisën drejt SHBA-ve te tezja e tyre që kanë nën shtetësi amerikane. Të 2 prindërit e vajzave u vran 4 vite më parë. Muhammad është 16 vjeç. Në Kabul ndiqte klasën e 10. The situation was very good, and we can study there before the Taliban came there, and we can do everything normally. But nowadays there is a situation, the schools are banned, and nobody can go to school for some moment or some days. I'm with my family. Yeah, father, mother, and my 3 sisters and 1 brother. I have other parts of my family, like my uncle's family, and my grandfather and grandmother. My father worked in a government, and my mother was a housewife there in Afghanistan. Ajo që shqetëson Muhammadin është rutina e varfër, ndryshe nga jeta që kishte në Kabul. I just nothing do, just come from the morning here and walking here. Just sometime we are swimming here, and then we go to room and we sleep. We want here just like courses, institute, like English courses or other. They had a meeting with the Americans, and my father said that they told me that you will stay here up to 1 year or maybe more than 1 year. Then they will give us visa of America. Afganistani ka një popullsi prej 38.8 milion banor dhe renditet I 37 në botë për nga numri I popullsisë. Mbi 75% e popullatës afgane përbëhet nga të rinj nën 40 vjeç.
dhe gati 50% e popullsisë përbëhet nga gra. I used to work with the government, the Ministry of Finance. It was a normal daily life. I was working full-time and my family was living in Kabul. Of course, that fear was always there, the ups and downs and the suicide attacks, the bombs, the killings of civilians. Despite all of that, we had started enjoying a normal life. My father stayed in Afghanistan during the civil wars in 90s. He went through a lot, but he stayed. I did my master's in the US, but despite my professors telling me to stay, I said, no, I'm gonna go back and work in Afghanistan because that's where life had a meaning for me and that's where I felt satisfied with what I was doing. So I went back and I never ever thought that I will become a refugee. Është fantastike që shoqëria shqiptare në tërësinë e vet, pavarësisht se sikudo ka edhe kundërshti, e ka pranuar këtë si gjë më të natyrshme. Kjo i bën nder shoqërisë son, i bën nder traditës son, i bën nder historisë son, i bën nder Shqipërisë në sytë të gjithë opinionit ndërkombëtar, sepse sot Shqipëria është kthyer vërtet në një pikë referimi për mbajtjen lart të flamurit, të moralit njerëzor, edhe të solidaritetit njerëzor. Ora Aziz ushtronte profesionin si gazetare në Afganistan së bashku me bashkëshortin e saj. Karriera e Orës kishte avancuar dhe ajo kurrë nuk e kishte menduar se do të ishte një ditë emigrante jashtë vendit të saj. It is a safe place, but this is not the things that we want. At first, when I just have a flashback to my past, it's too difficult to me that I have to lift everything now. I have to start from zero and make something new. This is too difficult. Ajo kujton ditët e tmerrit, kur Afganistani ra në regjimin e talebanëve dhe se si e përjetoi. The day that they came, I remember totally because I went to bank. I want to just have my salary from the bank, and I have some money in bank. So the bank, there is 3,000 people and it's crowd, and I mean, what's happening? But people said that the government were fallen down. So I came from the bank. I remember the moment that many of people just running to the airport because my brother's house is near to airport. So I went to my brother's house and see what's happening, what's going on. They say that if the situation is not clear, maybe something wrong will happen. I couldn't give my salary from the bank even, me and my husband too. Refugjatët afganë të luftës, të strehuar në resortet shqiptare në bregdetin e Shëngjinit dhe Durrësit, janë kryesisht të rinj. 1% e vogël janë të moshuar. Ata vijnë nga pjesa elitare e shoqërisë afgane, të cilët kanë studiuar kryesisht në SHBA. Janë nxënës shkolle, student, profesionistë të fushave të ndryshme si jurist, ekonomist, profesor, gazetar, artist dhe aktivist të shoqërisë civile. Ata janë refugjatë lufte, jo emigrant ekonomik. Për momentin nuk është bërë një kontrat, një marrëveshje, por është folur që deri në 1.000-1.500 persona ne do t'i pranojmë në resortin tonë. Janë pak tipa të mbyllur, por po e shoh që nga dita në ditë ato po fillojnë po lirohen, po lehtësohen, po dalin në jetën e përditshme dhe besoj që do normalizohen. Afganët kanë përjetuar pushtimet e huaja, luftë civile, kryengritje dhe një periudhë të sundimit shtypës të talebanëve më parë. Vitet e luftës sovjetike nisin në dhjetor 1979. Me nisjen e trazirave pas një grushti shteti në 1978, ushtria sovjetike pushton Afganistanin për të mbështetur një qeveri pro-sovjetike. Në 1980, Babrak Karmal vendoset si sundimtari i Afganistanit i mbështetur nga sovjetikët.
grupe luftëtarësh gueril, të njohur si mujahedin ose luftëtar të shenjtë, ngren opozitën dhe një xhihad kundër forcave sovjetike. Lufta që pasoi pati një bilans me rreth 1 milion civil afgan dhe rreth 15.000 ushtarë sovjetik të vdekur. Miliona afgan fillojnë të ikin në Pakistanin fqinj si refugjatë. Shtetet e Bashkuara, që më parë kishin ndihmuar grupet mujahedine afgane, po ashtu edhe Arabia Saudite në fshehtësi, u dërguan armë mujahedinëve përmes Pakistanit gjatë viteve 1980. Në 1983, presidenti Ronald Reagan mirëpret luftëtarët afganë në shtëpinë e bardhë dhe udhëheqësi i mujahidëve Janus Kalis viziton zyrën ovale në 1987. Në 1988, marrëveshjet e paqes në Gjenevë nënshkruhen nga Afganistani, Bashkimi Sovjetik, SHBA dhe Pakistani dhe forcat sovjetike fillojnë tërheqjen e tyre. Vitet 1990 deri në 2001 përshkohen prej luftës civile e ndjekur nga sundimi taleban. Pak javë pasi Al-Qaeda sulmoi Shtetet e Bashkuara më 11 shtator 2001, presidenti George W. Bush njoftoi se forcat amerikane kishin ndërmarrë sulme kundër grupit terrorist dhe objektivave të talebanëve në Afganistan. Ai bëri me dije se talebanët, të cilët aso kohë qeverisnin pjesën më të madhe të Afganistanit, e kishin refuzuar kërkesën e tij për të dorëzuar udhëheqësit e Al-Qaedës që ishin përgjegjëse për sulmet nga bazat brenda Afganistanit. Bush do të shprehi se kishte ndërmend të sillte drejtuesit e Al-Qaedës para drejtësisë për të paguar çmimin. Më 13 nëntor 2001, Aleanca e Atlantikut Veriut hyn në Kabul. Deri në dhjetor 2001, Osama Bin Laden, udhëheqësi i Al-Qaedës dhe komandantë të tjerë të lartë strehohen në Pakistan. Brenda Afganistanit, trupat amerikane rrëzojnë shpejt qeverinë talebane dhe shtypin forcat e saj luftarake. Në dhjetor, Hamid Karzai emërohet presidenti përkohshëm. Në maj 2003, sekretari i mbrojtjes, Donald Rumsfeld, njofton përfundimin e operacioneve të mëdha luftarake në vend. Pas shpartallimit të talebanëve, Shtetet e Bashkuara dhe NATO i kthehen rindërtimit të një shteti të dështuar dhe krijimit të një demokracie të stilit perëndimor, duke shpenzuar miliarda dollar në përpjekje për të rindërtuar një vend dëshpërimisht të varfër e të shkatruar tashmë nga 2 dekada luftë. Pavarësisht nga prania e trupave amerikane dhe NATO-s, talebanët rindërtuan aftësitë e tyre luftarake. Në vitin 2009, presidenti Barack Obama fillon vendosjen e mira trupave të tjerë në Afganistan, që arritën gati në 100.000 deri në mesin e vitit 2010. Por talebanët vijojnë të forcohen, duke shkaktuar humbje të mëdha në forcat afgane të sigurisë. Në maj 2011, një ekip amerikan i Marinës Sill vret Osama Bin Ladenin në një kompleks në Abbottabad, Pakistan, ku ai jetonte prej vitesh pranë një akademie stërvitore ushtarake. Në qershor, Obama njofton se do të fillojë të sjellë forcat amerikane në shtëpi dhe të dorëzojë detyrat e sigurisë tek afganët deri në vitin 2014. Gati 3 vjet më vonë, presidenti Donald Trump thos se çdo tërheqje e trupave do të bazohej në kushtet luftarake, jo në afatet kohore të paracaktuara. Çdo ditë të 20 viteve të qëndrimit ndërkombëtar në Afganistan, nga 2001 deri në 2021, ishte një ditë plot shpresë, plot ëndra, sidomos për gjeneratën e re dhe gratë afgane. Të rinj nga i gjithë vendi, gjatë këtyre 20 viteve, u arsimua në disa prej universiteteve më të mira të botës. Institucionet arsimore në Afganistan po ashtu u përmirësuan. Në shkolla kishte më shumë se 10.5 milion fëmijë, 40% prej të cilëve ishin vajza. Në universitete dhe institucionet arsimit të lartë, kishte më shumë se 150.000 të rinj, të cilët të ndëronin të ishin të dobishëm për Afganistanin. Të gjithë aspironin të bënin gjërat e nevojshme për vendin e tyre. Gjatë këtyre 20 viteve, lufta nuk ndaloi për asnjë ditë. Ishte përditshme të dëgjohej lajme për kamikaz, sulme nëpër spitale, nëpër qytete, qytetar të pafajshëm të vrarë. Megjithatë, qytetarët afgan kishin besim te prezenca e komunitetit ndërkombëtar. Çdo gjë funksiononte mirë.
Kishte korrupsion, por njerëzit ndronin një të ardhme më të mirë, të qëndrueshme. Dhe ndodhi që e gjetën veten refugjat, por të strehuar në kushte shumë komode pushimi. Ata shëtisin në resort, bëjnë banjo dielli, ndjekin lajmet në mediat e huaja, komunikojnë në rrjetet sociale. Disa fëmijë ishin me fletore në dorë. Disa të tjerë përpiqen të vijojnë punën e lënë pas përmes internetit. Syresh të tjerë kërkojnë të aplikojnë për punë. Pjesa më e madhe di mirë anglisht, pak nuk din. Disa prej tyre nuk pranojnë të intervistohen sepse nuk kanë marrë leje nga kryetari i grupit. Të tjerë justifikohen se kanë punë. Një pjesë e din se çfarë duhet të thonë, e një pjesë tjetër arrin të artikulojnë atë se çfarë i shqetëson me të vërtetë. Të gjithë qytetarët afganë, me të cilët komunikoj Top Story, ndjen mirënjohës ndaj SHBA-ave, organizatave ndërkombëtare, qeverisë shqiptare dhe qytetarëve shqiptar që i kanë mikpritur. Por, ata janë në situatë të tillë që nuk mund ta shijojnë qëndrimin e tyre si pushim të gjatë veror. Pararish, Rya Khail është një ndër gratë shumë të arrira të Kabulit në lëmin e karrierës. Përpara se të vinte në Shqipëri, ajo qëndroi 5 ditë në Abu Dhabi. Rya Khail ka punuar në dhomën e tregtisë dhe industrisë së grave të Afganistanit. Mbante pozicionin e zëvendës CEO. Është po ashtu themeluese e dhomës së grave, e cila është dhoma e grave e parë dhe e vetme në Afganistan. Në korrik, do të merrte një detyrë të re që lidhej me Made by Afghan Women. Është markë tregtare e iniciuar nga dhoma e grave, e cila kishte për qëllim të bëjë një seksion i pavarur. Bashkëpunonte me një kompani të huaj për të promovuar produktet e grave si frutat e thata, qilima, bizhuteri, punime artizanale. Rya Khail shërbente gjithashtu edhe në dhomën e tregtisë dhe industrisë së Afganistan-Pakistanit. I think it has been an investment on these women, which have now been taken over from us by Taliban. So before the takeover of Taliban, women had the freedom to move free without mahram or a man from their family. They could go to seek education, they could go out to work, to run a business. Zhvillimi grave i ka dhënë Afganistanit më shumë se 80 milion euro investim nga ana e tyre. Rya Khail ka qenë i vetmi person që gjeneronte të ardhurë në familjen e saj dhe tani gjendet refugjate pa punë. Ajo ndihet tejet e shqetësuar se çfarë mund t'i ndodh familjes së saj në Kabul. It's my mother, my sister and brother who are single, and my other brother who has a family, his wife and 2 kids. So I was the only one who was financially supporting the family. They are trying to survive with whatever they have, and I am also trying to see if I can continue my job virtually from distance. We met the ambassador of United States with your foreign minister, and we did talk to them like, okay, they have to at least the embassy, the ambassador should have a focus on us and also the one who are left in Afghanistan. Çdo gjë është e paqartë për ta. Ata ende nuk e dinë me siguri se çfarë do të ndodhë në të ardhmen. Came with us like on the same day, on the same night. I hear they have flown to US. They are in the military bases and their procedure has started. But it's very vague to us. Nobody tell us. When we asked, they said, we don't know anything. Ata kërkojnë që nëse Departamenti i Shtetit e ka një plan, duhet ta ndaj publikisht, sepse kanë shumë pyetje dhe këto sipas tyre lindin nga mungesa e informimit dhe komunikimit me ta. If you find, please tell us, even the ones who have applied for these cases, which are priority 1 or priority 2, even when we are here, we are in a resort which is 4 or 5 star, but we cannot enjoy because we don't see our future where it will be taking us and where will it end. Zahra Zarai është 34 vjeç.
Ajo vjen nga provinca Urdak dhe qyteti Behsudit. Është studente doktorale në Universitetin e Teheranit në Iran, por njëkohësisht punonte në Kabul. Ajo ka studiuar sistemet e informacionit gjeografik. Kishte një biznes të saj, ku kishte punësuar 200 gra, të cilat bënin qilima në mënyrë artizanale. Por menjëherë, pasi Afganistanin e morën talebanët, Zarës ju pengua kthimi në punë, e përjedhoi edhe grave që punonin në biznesin e saj. Lots of your dreams and hopes disappeared suddenly. We were worried when USA said that they want to turn back to the US, their military. It was clear to us that maybe we will lose our accomplishments. I mean, it's nice in a beautiful size and nice people in a safe situation, but I'm worried about the girls that they are in the Afghanistan, about the people that they want their right, but they couldn't do anything. Zara shpreson që të shkojë në SHBA për më pak se një vit. Ashtu si bashkëkombësit e saj, ajo dëshiron një jetë normale. If Afghanistan is a safe place to work and education and everything to the woman, to all of the people, men and women, no problem, no difference, we would came back. But if no, I like to be in US. Hatlio është agronom. Shtëpia e tij ndodhet pranë një rajoni policie, të cilin talebanët e sulmonin çdo natë. Hatlio së bashku me familjen nuk ndihet më i sigurt në shtëpinë e tij dhe në vendin e tij. Taliban don't like the educational people. They just like the divine mullah, maulavi. They crying too much. Këtuaj ndihet mirë sepse është larg luftës dhe talebanëve, por mezi pret të shkojnë në Amerikë. Maybe after 1 month up to year. No, because there's an American and also in Canada, there's my uncle. Here's not anyone. Oh, yes, my family is in Afghanistan. Some of my family, my mother is there, my sister, my brothers also there. Unfortunately, there is not good internet. And also, sometimes they can't speak with us. Refugjatët afganë të luftës janë përshtatur mjaft mirë me ushqimin në resorte. Top Story ishte prezent në një vakt dreke. Ata konsumonin vakte në 2 salla. Salla në të majtë e resortit në Shëngjin ishte për kategorinë për të cilën organizatat paguanin një tarif më të vogël dhe ushqimi ishte masiv. Kurse kategoria për të cilën organizatat paguanin një faturë më të shtrenjtë konsumonin një ushqim më cilësor. Punonjësit e resortit i thanë Top Story se fatura për çdo person ishte 25 euro dhe refugjatët afganë priteshin të largoheshin nga muaji prill ose më vonë. Shefat e kuzhinës po përpiqen të kuptojnë shijet e qytetarëve afganë që ta orientojnë gatimin e tyre drejt ushqimeve që ata pëlqejnë. Ata kanë mbërritur që afganët janë shumë të prirur pas frutave dhe perimeve, patateve e më pak drejt bulmetit. I believe we will be moved to the US, but I don't know after how long. But of course, I don't mind staying here too. It's a nice country. It's a beautiful country. I like the people, are very friendly, and I like the food. I think I wouldn't mind staying here. Në sezonin e dimrit, ku turizmi pothuajse është inekzistent, resortit nuk i prishin punë refugjatët. Punonjësit e resortit vërejnë se fëmijët janë të disiplinuar, prindërit merren shumë me ta dhe nuk kanë sjellë shqetësime për turistët. Doktor Alimi është ekonomist bujqësor. Ka studiuar në SHBA dhe ka punuar në Afganistan që prej 2016-s, kur përfundoi doktoraturën.
Doktor Alimi ka punuar me qeverinë e Afganistanit dhe projekte të financuara nga SHBA-të në Afganistan. Tek puna e fundit, ka qenë kreu i projektit për kërkimin dhe inovacionin për grurin. Një projekt i financuar nga USAID, i zbatuar nga Universiteti Michiganit në Afganistan. Security, has been a challenge, but overall, the economy was good, and there were projects, and there were relationships with the US and other countries. And we had a project implemented, by the World Bank in Afghanistan. And at some point, I was director for a World Bank funded project. And then in 2020, in May, I joined the USAID funded project. So overall, it was good until the recent changes happened. Mëtej, doktor Alimi dhe të gjithë qytetarët nisën të përjetonin çka ishte përjetuar 20 vite më parë. Ndodhi gjithçka shumë shpejt. Ai ishte në zyrë dhe nuk mendonte se do të ndodhte ai shpejt. It was about 11 a.m. in the morning that people were saying, everyone is going home because the security forces are leaving and the Taliban are coming. And I called my colleagues in other offices and I asked them. And they said, yeah, that is the case, and we are stuck in the traffic because everyone at one time decided to leave home. Teksa në fytyrat e tyre është e vështirë të lexosh emocionet. Kallen Deni, drejtoresha rajonale për Europën e OJF-s të Spirit of America, ka arritur të dallojë në tale armi emocionesh pasi zbritën nga avioni në aeroportin Nën Tereza në Tiranë. Some were very relieved and happy and smiling and thanking the Prime Minister and the Ambassador as they got off the plane. Others looked very exhausted, very stressed, very traumatized. Children looked very confused. Organizata Spirit of America ndihmon me nevojat bazë të refugjatëve afgan aty ku janë vendosur. Ndihmon gjithashtu me procesin e vizës për në Amerikë. Then there's also a lot of questions and confusion, what this process looks like and what happens next. And then also from some, there's just a feeling of guilt, guilt that they had to leave their country, guilt that they left, some of their family may still be there or their friends are still there. So a lot of guilt and fear about what is happening to their country and to their family and community. It's incredible what these people have gone through and what they have done in the last 20 years, especially the women and the girls who were able to go to school and develop professions and become these just incredible young women, and then to have it be taken away in just a matter of weeks. Strehimi I refugjatëve afgan të luftës, në opinionin publik shqiptar ngjalli shumë diskutime, ku më I thekshmi ishte të pranoheshin ose jo. Për disa syresh, ky diskutim qëndron ende, ndërsa për disa të tjerë, mungesa e transparencës dhe vendimarrja arbitrare nga ana e Kryeministrit Rama I ka veshur procesit humanitar, hije dyshimi dhe misteri. Dakord pranimit, por çfarë kushtesh për pranimin? Debati I pranimit refugjatëve dhe emigrantëve në të gjithë botën është një debat që rrëzon dhe qeveritë. Por kuptohet, kjo ndodh në vende demokratike. Është shprehja e saj që si një vend antar I NATO-s, Shqipëria jo vetëm përfiton nga pranimi, nga qenia në organizatë e Atlantikut Verior, por edhe ka detyrime ndaj kësaj organizate. Një prej tyre është që përgjegjësitë, barrën e përgjegjësive që ka vendet anëtare të NATO-s, ta mbajë edhe vendi ynë. Ideja për strehimin e refugjatëve afgan të luftës do të vinte në fakt nga Kryeministri shqiptar Rama në samitin e NATO-s të muajit qershor. Por në momentin e parë ne kemi reaguar në bazë të një kërkese të bërë nga dy entitete të shoqërisë civile në Shtetet e Bashkuara. E kam ngritur qysh në samitin e NATO-s nevojën për një plan shpërndarje mes vendeve anëtare të NATO-s, të gjitha atyre që do të ktheheshin në shënjestër e talebanëve. Në fakt, diskutimi në gjithë botën është I ndryshëm. Në vendet perëndimore, në Shtetet Bashkuara të Amerikës, në Europën e Bashkuar, diskutimi është për rolin udhëheqës që kanë Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian në krizën botërore.
A kanë koordinuar të dy fuqitë e mëdha paraprakisht për krizën në Afganistan? Cilat janë impaktet që duhet të ketë në të ardhmen Afganistani për momentet e tjera gjeopolitike? Bashkimi Evropian përpiqet të evitojë një krizë të ngjashme me atë të vitit 2015 të refugjatëve sirian të luftës, ku më shumë se 1 milion sirian kaluan kufijtë e bllokut. Politikanët evropian në funksion të përgjegjësisë së tyre morale kanë bërë pak për të ndihmuar afganët. Franca dhe Mbretëria e Bashkuar kanë shkuar aq larg sa kanë propozuar krijimin e një zone të sigurt të drejtuar nga Kombet e Bashkuara në Kabul për ata që duan të largohen nga sundimi taleban. Ndërsa Ursula von der Leyen, presidente e Komisionit Evropian, ka thënë se evakuimet, ndihmat e menjëhershme humanitare, ndihma fatgjate e zhvillimit u diskutuan në një takim të G7-s. Por, për një vend si Afganistani, që po përballet me një katastrofë të afërt humanitare dhe një eksod të njerëzve që kërkojnë azil, kjo nuk është aq e mjaftueshme. Më keq akoma, disa politikanë europian kanë filluar të përdorin krizën afgane si një mundësi për të arritur përfitime politike. Madje po diskutohet që refugjatëve të mos u jepet statusi azilantit, por të aktivizohet një mekanizëm i një ligji në fuqi të vitit 2001, që nuk është përdorur në mbrojtje të tyre për një vit, me të drejtë rinovimi 6 muaj deri në 2 herë. Vërtet SHBA është një konfuzion të madh për shkak të një ndryshimi që vazhdon të qasjes refugjatëve dhe duke qenë një vend që jo vetëm nuk jemi antar të Bashkimit Evropian, duke qenë një vend që jemi antar të NATO-s dhe kemi detyrimin si antar të NATO-s që të jemi solidar me ata të cilët besuan tek NATO, punuan për NATO, ushqyen ëndra dhe shpresa falë pranisë së NATO-s. Opinioni publik në Shqipëri ka dashur që qeveria të ishte më transparente në misionin humanitar të ndërmarrë për strehimin e refugjatëve afgan të luftës. Është pritur një vendim apo urdhër i shkruar nga qeveria për këtë vendimarrje? A ka pasur një marrëveshje të shkruar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Vendimarrja për këtë proces ka qenë unike nga kryeministri shqiptar, i cili ka dashur të luajë këtë rol dhe kanë qenë një sër justifikimesh politike për arsye sepse me këtë akt, solidarizimi me fuqitë e mëdha dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, politika shqiptare mendonte se mund të mbyllte një kapitull të gjatë të mos funksionimit demokracisë dhe të krizës institucionale në Shqipëri. Këto janë tiparet klienteliste. U besoj se ka qenë aq transparente sa kanë qenë dhe qeveritë e vendeve të tjera, por qeveritë jo për çdo gjë duhet të jenë transparente. Ky ishte një call, ky ishte një apel, ishte një detyrë që qeveria shqiptare nuk mund ta neglizhonte. Duhet një komunikim më i hapur me opinionin publik, një komunikim më i strukturuar, do thosha unë, dhe më i qartë në raport me cilët janë konkretisht këta njerëz. Unë mendoj që ne duhet kufizohemi në atë çfarë sa dorë lëshuar jemi apo në bamirësinë tonë, sepse Shqipëria është në një moment shumë delikat për veten e saj. Tani, unë nuk jam dakord në asnjë mënyrë dhe mendoj që kjo do të ishte e qëllimshme, nëse do të thuaj që këta shqiptarë që largohen do të zëvendësojmë me refugjata, me emigrantë apo me punëtorë huaj. Kryeministri Rama ka argumentuar për Top Story se nuk ka patur kohë për të shkruar dokumente në një situatë kaq emergjente. Nuk ka pasur kohë për të bërë me njëherë dokumenta, pastaj sigurisht që ka një vendim të qeverisë. Në fakt, Kryeministri Rama zbulon për Top Story se nuk ka një marrëveshje të shkruar mes SHBA-ve dhe Shqipërisë për strehimin e afganëve. Refugjatët afganë ishin menduar të vinin në Shqipëri në 2 linja. Një linjë ishte ajo që organizatat e ndryshme sjellin afganët dhe linja tjetër është ajo qeveritare amerikane, me të cilën është rënë dakord në parim, por kjo linjë nuk është çelur. Nuk kanë ardhur ende persona në këtë linjë sepse qeveria e SHBA-ve ka ndryshuar strategjinë për të realizuar objektivin e daljes nga Afganistani më 31 gusht dhe gjithë kontingjentin e ka alokuar nëpër bazat e veta ushtarake në Europë dhe vende të tjera.
janë marrëveshje të cilat bëhen për te kuintave. Sigurisht ne nuk e dim se çfarë marrëveshje ka një proces, do thosha unë, të mungesës së transparencës në raport me përfitimet eventuale politike, jo të Shqipërisë si shtet, por të leadershipit të saj, në raport me partnerët tanë. Presidenti Macron është shprehur pak kohë më parë që ka edhe vende si Shqipëria që janë paguar për misione të tilla humanitare. Qeveria shqiptare e kundërshton kategorikisht këtë për top story. Por, a ka Shqipëria realisht benefite, qoftë edhe në imazhin e saj në botë, për përmbushjen e këtij misioni humanitar? Shqipëria ka fituar respektin e një pjese të madhe të botës me bujarin edhe me mikpritjen e saj. Patjetër që ne jemi faktorizuar në politikën e jashtme dhe në politikën ndërkombëtare, fal një pjekurie të politikës tonë të jashtme, por edhe fal politikave konstruktive që ne kemi ditur të luajmë veçanërisht në rajon. Politika shqiptare, akte të tilla madhore, të cilat kanë një impakt edhe në politikën e jashtme, i ka përdorur në sensin e përfitimit politik të kastave që kanë drejtuar në momentin politikën e jashtme. Kjo për shembull është parë me ardhjen e mujahedinëve nga Irani, kur vetë administrata e zotit Rama kërkoi që në kompensim të saj të kishte një takim në Shtëpinë e Bardhë. Ne nuk e kemi të qartë cilat kanë qenë përfitimet e Shqipërisë si vend, apo të dalë leadershipi politik dhe të deklarohet përpara opinionit publik që Shqipëria në këtë proces nuk përfiton asnjë gjë përveç emrit të mirë në arenën ndërkombëtare si një vend i cili ditë të sillet edhe në mënyrë humanitare. Ajo që nuk është për ty për tjetër nga opinioni publik gjatë diskutimit mbi afganët, ka qenë krahasimi i tyre me migrantët shqiptar të fillim viteve 90. Nuk mbaj mend që ne kemi qenë njësoj si Afganistani ndonjëherë. Atëherë i bjen që qeveria aktuale të jetë mos ka diferencë ndryshim nga talebanët atje. Unë nuk mbaj mend ndonjëherë që shqiptarët të kenë pasur një fat të tillë që t'i lejnë në baltë partnerët strategjik. Kështu që çdo lloj krahasimi është i paudhë dhe i padenjë. Në datën 6 shtator, kanali Fox News publikon një artikull ku një oficer i lartë i SHBA-ve thoshte se SHBA-të dërgojnë në Kosovë çdo afgan, edhe ata që kanë lidhje kriminale ose terroriste. Artikulli vijon mandej se pas filtrimit të personave, vetëm ata që janë në rregull do të nisin procedurat për në SHBA. Po Shqipërisë, a i cenohet siguria kombëtare me ardhjen e refugjatëve afganë të luftës? Bëhet fjalë për elitën intelektuale, shoqërore, kulturore, profesionale të Afganistanit. Bëhet fjalë për një kontingjent njerëzish që kanë qenë gjatë gjithë kohës të monitoruar, që kanë punuar ngushësisht me organizatat ndërkombëtare. Sot, për sigurinë e tyre dhe për të gjithë procesin, ata janë plotësisht monitoruar edhe nga shërbimet tona të sigurisë, nuk ka absolutisht asnjë problem për sigurinë tonë kombëtare dhe nuk ka asnjë problem as për ata vetë. Çdo prurje refugjatësh ka rreziqet e veta për stabilitetin dhe sigurinë kombëtare. Megjithatë, mendoj që duke pasur në krahasje aleat fort Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe duke qenë se ata kanë një eksperiencë të jashtëzakonshme në vende si Shqipëria për kontrollin apo monitorimin dhe bashkëpunimin në fushën e sigurisë kombëtare, mendoj që do të ishte më e vështirë për çdo lloj akti terrorist. Ne duhet kemi parasysh që edhe forcat anti-shqiptare, sidomos në Ballkan, nacionalizmi sërb e gjitha, do të vi një moment që këtë akt fisnik të përdorur nga Shqipëria mund të përdorin për interesat e tyre të pushtetit ose të skenarëve serbo-rus. Ajo që mund të kuptosh nga refugjatët afgan është dëshira për të kthyer në atë dhe. I çuditshëm është fakti sa ata e kanë pranuar në vetvete marrjen e Afganistanit nga talebanët, madje artikulojnë atë. Por, urojnë që talebanët të mbajnë fjalën, duke mos hapur luftë dhe të lënë gratë të studiojnë e punojnë. Por në fakt, pak ditë më parë, talebanët shpallën një qeveri kalimtare të përbërë kryesisht nga anëtarë të grupeve të linjës së ashpër,
duke emëruar Muhammad Hasan Akundin si kryeministër të përkohshëm. Akund dhe disa anëtar të tjerë të qeverisë talebane janë në listën e personave ndaj të cilëve Organizata e Kombeve të Bashkuara ka vendosur sanksione. Në përbërjen e qeverisë mungojnë pakicat etnike dhe gratë që kanë shërbyer në parlament ose kanë mbajtur poste të larta qeveritare në 20 vitet e fundit të demokracisë në vend. Sipas imponimit të udhëheqjes talebane, vajzat nuk duhet të shkojnë në shkollë dhe në punë, me përjashtim të universitetit, ku ato duhet të veshin burka dhe të zhvillojnë mësimin të ndarë nga djemtë. Aktivistët janë të shqetësuara, sepse edhe protestat e tyre nuk sjellin fryte. Nobody wants to be ruled by, these dark people. We have been ruled by them once, and the country was pushed back hundreds of years. They now say that they have changed. I hope they have changed. I hope and pray that they have changed, because if they have not changed, then 35 million people are all. And if nothing significant is done to stabilize Afghanistan, to preserve the gains of the past 20 years, because Afghanistan is a different generation now. Currently, I think in next 1 or 2 months, the situation will not be good. Especially in terms of the economy and security, I'm worried about the people that things will not be good, especially, when all of the countries, Western countries, including US, they left Afghanistan. Afganistani aktualisht është në kaos. Gratë e Afganistanit të ndalë shpesh nëpër protesta për të ruajtur të drejtat e tyre të fituara në 20 vite dhe si rrjedhoj janë dhënuar nga forcat talebane. I really hope that Afghanistan will be okay, because even if you take some people out of the country, there is still a whole country there and a population of 35 million people. The world has to do something about it and make sure that they are okay, that at least they live a life where they feel secure and where they have food and basic services, health services, and at least access to basic education. Pozicioni gjeografik I këtij vendi apo geostrategjik I këtij vendi, në kufi me Pakistanin, shumë pranë Kinës, në kufi me Iranin, e bën Afganistanin një vend ndaj të cilit interesimi I fuqive të mëdha nuk do të rresht. Jo vetëm I Rusisë, dhe jo vetëm I Shtetet e Bashkuara që do të ndjekin, besoj me vëmendje, zhvillimet e mëtejshme atje, por sidomos të Kinës dhe të Pakistanit. Roli I dedikimit I Pakistanit në Afganistan është shumë I madh, ka qenë dhe mbetet I madh. Afganistani sigurisht do mbetet me largimin e vendeve perëndimore një vrim e zezë, ku vende të tilla me politika revizioniste si Rusia, Kina do të hyjnë, do ta mbushin këtë boshllëk. Ajo çfarë nuk më pëlqen është një lloj pajtimi me qeverinë aktuale, ata të cilët deri dje apo edhe sot quhen terrorist, nga ana tjetër pranohen nga bashkia ndërkombëtare. Duhet kemi parasysh faktin që ata do të jenë të pranishëm në disa komisione të OKB-s dhe do të drejtojnë, mund të drejtojnë dhe disa komisione të OKB-s. Refugjatët afganë do të sillen për rreth resorteve edhe për pak kohë sa moti të ndryshojë të nisi ftohti dhe shirat. Zymësia e kohës ka për të nxjerrë ende më në sipërfaqe shqetësimet e tyre në lidhje me njerëzit e lënë pas në Afganistan dhe të ardhmen. Shëndjenja do të përplasen brenda tyre dhe ardhmja e sigurt do të jetë ajo ndjenjë që do të mbizotrojë shqetësimin kryesor të tyre. Ata janë të pasigurt. Ata nuk kanë një përgjigje të saktë dhe përfundimtare për pyetjen se kur do të shkojnë në SHBA që të nisin një jetë normale. Ata kanë veç premtime dhe këto nuk I duan pa veprime. Ajo që dihet me siguri është që qeveria shqiptare po përgatit një strategji për periudhën në të cilën refugjatët afganë do të qëndrojnë këtu, veçanërisht në lidhje me arsimimin.